Horoskopi mujor Janar 2024 Dashi Këtë muaj do të jeni gogja me probleme financiare, do dhe me familjare, të cilat do ju bëjnë që mos të ndjeni as pak i qetë. Në përgjithsi do t'jeni me humor të kesh. nëse jeni në një lidhje, nuk do të keni ko as për vetën tuaj dhe as për nerva që të mund të i si më parë partnerit dhe kjo gjë mund të sjeli probleme. Më mira është do t'jeni për të folur hapur me partnerin tuaj dhe të tregoni situatën me të cilën dodheni. Për ju beqarët, do t'keni surpriza të e për të mira për ndoshta dhe të këshia. Mirë është t'i bëni sytë katër në gjdo moment dhe të mos lëndoheni ose mos i lini mundësi të mira për t'u ikën nga duar dhe t'uaj. stuaj. Ka krau tjetër shëndeti do t'jetë shumë herë më i mirë se kohët e fundit, kështu që nuk do t'keni se për qëfar t'i shaheni. Financat për sëri do t'jen të pakta, por do t'ju suportojnë dhe mbështesin me disa miqë të ngusht të cilët kam për t'ju një këmuar për t'par disa projekte afat në anën t'uaj profesionale. Dërsa në pun do t'keni gjithkohës një stres sepse nuk do t'mund një dot që t'i qoni në drejtimin e duhur parat që keni për ti menagjuar. Demi Këtë muaj do të mbizotëroj një klime tensionuar dhe problemet mund të jenë të vazhdueshme. Nëse jeni në një lidhje do të keni her pas here debate me partnerin, gjë e cila nuk do t'ju hapi rrugë lehtësisht. Të dy palët në fakt do të jeni kokë fort dhe ky do të jetë një problem shumë i madh. Ju beqare do të keni takime të pa parashikuara dhe të veçanta, por keni frikë të hithni hapa. Po i latë shumë pasdore do t'i hum një ata për gjithmonë. Për fatë mirë, shëndeti nuk do t'jetë shumë problematikë. Përveç shqetsimeve të vogla e kalimtare, nuk do t'ketë asgjë për t'u alarmuar. Financat do të vazhdojnë të mbeten delikate, me zori kryeni dhe shpenzimet më të domosdoshme. Në botën profesionale, pra në punë, do të bëni të pamundurën për të mbrojtur ide të tuaja sepse shumë kolegë do të mundohen të uaprishin planet. Binjakët, muaj më pozitiv do të jetë ky për të gjithë. Nga krau tjetër, nëse jeni në një lidhje dhe do të përkujdeseni më tepër për atë pra që keni në krah dhe nuk do të doni të bëni ndryshime të mëdha ndjenjat do të jenë reciproke. Ju beqarë do të keni njojët e reja të cilat do të fillojnë si një misi e thjesht dhe brënda pak javëve do të shëndrojnë në një dashuri emocionuese. Mos kini frik të bëni ndryshime statusi. Gjëndja shëndetsore do të lërë për të dëshiruar. Nuk do t'jeni në formën në të mirë dhe nuk do t'u sheheni si duhet. Kujdes sepse temperaturat e ngrohta do t'ju bëjnë që të humbisni tërësisht fuqinë. Bugjetin e keni në vëmondje dhe do të mundoheni të riorganizoni me kujdes situatët të tuaja. Pas javës të dytë, do mund të keni një stabilizim të situatës. Në pun do dini se qëfar përpje kështë të bëni dhe i gjëra do të jetë si kur se duhet, për shdoj gjëtë të, të reflektoni me te për kujdes. Gafordja, ky muaj pritet që ti jetë shumë i qëndrueshëm se a i kaluari. Në fakt, do mund që të keni për të hapur disa situata dhe do të jemi më shumë komunikues me të gjithë. Nëse jeni në një lidhje do të kaloni më tepër kohë me atë që doni dhe do mund të mendoni ti çoni gjërat në një tjetër standard. Keni fëmijë dhe do të merrni lajme të mira nga kopshti ose shkolla për të vegjëlit tuaj. Ju beqarë do t'jeni shumë nostalgjik dhe me zorë do të shkëputeni nga e shkura juaj. Hapin e sytë dhe përfitoni nga ftesat që do t'ju bëhen. Shëndeti nuk do t'jeta s'pak i mirë për gaforet shpesher stresi dhe lodhja do t'ju shkaktojnë probleme shumë të mëdha. Sektori i financave do të mbetet delikat dhe në javën e dytë, dërsa më pas, gjëndja do t'jet e normalizuar. Në pun do t'keni plot projekte për të realizuar edhe nuk do t'ju mungoj as pak vullneti për t'ja dalë në banë. Shikoni shëndetin dhe reguloni mardënjit me shefat. Luani Gjatë këti muaj do të mbizotroj dialogu dhe mirë kuptimin e jetën tuaj edhe se jeni në një lidhje dhe keni patur mos marrëveshje të mëdha më dhamë, në fund do të pajtoheni dhe do të ndiheni më të qetë. Ju beqarë do t'jeni gjithë kohës duke u qëni rethuar nga mishë të ngushtë dhe nuk do t'keni mundjen për të kërkuar dashurin dhe botën sentimentale. Gjithësësi nga java e tretë ka i gjasa që të ndodhë ditë shka e mrekulueshme. Shëndeti nuk do t'jetë në gjëndjetë mirë, do e ndjeni ndryshimin e temperaturave dhe mund të ftoheni. Financat do të jenë të qëndrueshme pra i shko sa do të shpenzoni me kujdes. Mos luani me zjarrin sepse mund të digjeni keq. Në punë duhet të bëni plane të esin në bazë të tyre në mënyrë që të arrini sa më lart. Nga krau tjetër po ecet kulturu do mund të përballeni me disa probleme shëndetësore por dhe më tepër se kaq. Situata në disa raste do të ndërlikohet së tepërmi. Virgjëresha. Tre javët e para të këtij muaji nuk do të jeni në gjendjen më të mirë dhe çdo gjë do të bëhet sepse duhet të bërë. Ju jeni në një lidhje dhe keni nevojë për të patur disa marrëveshje kundrejt disa mosmarrëveshjeve të forta që keni me partnerin tuaj potencial dhe do të vendosni distancë me njëri tjetrin. Nëse keni një lidhje që ka kohë që nuk ecën sikur se duhet dhe nuk ju sjell kënaqësi, më mirë jepini fund një herë e mirë. Ashtu do të ndjeni të çliruar ju beqarët duhet të mendojë një sa herë, para të keni ftesa duhet të keni një loj konkruzioni në mundin të uaj. Jo të gjithë janë ashtu si kur si u shfajshen para jush. Shëndeti do tjeti mirë, por ndo një herë, herë pasere, ndoshta do tjetë delikat. Duhet të kujdesin i më tepër me ushimin dhe duhet pa tjetër të ishtë një dorë nga jeta sedentare. Finansat do mund jen të jenë vetëm falindimës të familjarve dhe do të dopsohen, por duhet i falinderoni ata. Në punët e javëve të para do të jenë goxha të ndërlikuara në fakt dhe plot angazhim, por her pas here nuk do dini se çfarë të bëni më parë. Peshoria Ky muaj do të jetë shumë entuziazëm dhe me plot të papritur në çdo fushë. Nëse jeni në një lidhje, nuk do të keni asgjë se çfarë të qaheni sepse planetet do të mendojnë për gjithçka. Pas javës së dytë do mund të merrni dhe vendime shumë të rëndësishme. Ju beqarët në fillim të muajit do të realizoni takimet e ëndërruara, dhe zemra do t'ju lash shumë fort. Gjithë do të realizohet si në përëndra. Shëndetit do t'jeti mirë, do t'jeni energjik edhe pse i keni kaluar disa festat të cilat mund t'ju ken lodhur pak. Nëse vuani nga stomaku, do t'jeni disimë të qetë. Në planin financiar, do të ndishni një strategji strikte dhe gjëndja nuk do t'jetë as pak problematike. Në pun do t'jeni me fat pas datës në në Do t'ju bëhen disa propozime të mahnitshme të cilat nuk duhet i refuzoni, për as një loj arsue, herë pasere do të habiteni dhe me zotësit të uaja. Akrepi, ky muaj do të jetë ndoshta as pak dër më të mirë dhe ose se si nuk mund të kishit pritur ose ima gjinuar më për para, por herë pasere mund të përbalin me disa vëshirësit shumë të më dha. Ju të dashuruarit të do e filoni kesh këtë periud dhe zënkat dhe mos marveshe do të bëhen që një avën e partë të padurueshme. Mirë do tjetë që para se të mirë një vendime të diskutoni një herë gjatë më me partnerin tuaj për të parë dhe disa për të gjithë ju që keni mos marveshe dhe luma taj që din si ti menadzojnë ose ti zidin shpejt. Ju beqare do të vazhdojnë të mbetin të vetë muarë si mundësi e mirë nuk do të, të jepet në këtë periud. Shëndeti fatë nuk do të përbëj as problem do tieni në një formë shumë të kënaqshme. Në planin financiar profesional dhe bashkëpunues do t'jeni shumë i qartë në atë që duhet të bëni dhe do të merrni masat e duhura. Nuk pritën vështirësi. Në, në punë do të bëni kujdes nga disa persona i që ju rrethojnë sepse do t'ua prishin të gjitha planet. Shigjetari Edhe pse ndikimi i ujeve do të jetë shumë pozitiv gjatë këtij muaji, ju sërish do të ndiheni keq në disa momente. Nëse jeni në një lidhje duhet të përballeni me probleme të reja dhe asgjë nuk do të shkojë sipas planeve. Mundohuni në fakt që të keni një tolerim dhe të hapni rrugë her pas Ju beqare do të keni takime interesante të cilat mund t'ju çojnë në një fazë tjetër. Mund të ndiheni aq mirë pranë miqve sa që nuk do ta ndiheni nevojën për një lidhje. Shëndeti do të jetë i shkëlqyer nuk do të mungoj as pak energjia dhe do të dini se si të kaloni me lehtësi si stresin. Kujdesi për veten do jet math. Kratitër, për të jetë tepër i madh. Nga krahu tjetër për financat të vitit do të filloj mjaft mirë. Nuk pritet asnjë lloj vështirësie për asnjë moment. Në fund do të jeni plot ide të reja, nuk do të keni të vështirë as të bashkëpunoni me kolegët dhe do të arrini të keni dashur gjithmonë çdo situatë në dorën tuaj dhe do ta bëni këtë gjë realitetin. Bravo dhe për vendosmërinë. Britsjapi, muaj i kënajshëm ka ishën kërë që do të vi në fakt dhe do tjetë një muaj i cili do të organizoj shumë gjëra për ju. Do tjetë më i logikë shumë dhe do tjetë një hapat e dura. Ju që keni një lidhje romantike do t'ju ju karakterizoj dinamizmi. Si ju ashtu dhe partneri do tjetë një ekipi forë që do të bëni se bashku dhe askush nuk do mund që t'ju pengoj në ecurit tuaja. Po e se në këtë rrugë do t'arini shumë shpejt majen. Ju beqare duhet të bëni atë që thot zemra, dhe duhet të ndikojni vetëm nga vetja juaj dhe as pak nga të tjerët. Shëndeti do të jetë i qëndrueshëm dhe i stabilizuar. Në momente të caktuara do të ndiheni pa fuqishëm dhe në disa të tjera do në form të jeni në formë të shkëlqyer. Financat sa do të kujdeseni nuk do të jenë në gjendje më të mirë të mundshme. Pranojini ndihmën dhe suportin në e familjarëve nëse ata do ta bëjnë për t'u ofruar. Në botën profesionale, bashkëpunuese ose të punës, në përgjithësi nuk prisni që gjërat të përmirësohen vetë, por duhet që të veproni kolegve mos ju a bëni as pak besimin dhe gjithsesi duhet që të tregojnë e tolerant në disa momente të caktuara. saktuara. Ujori Filimi i muajt për ju të dashur ujor si pas parashikimi të ujeve për këtë muajt thuet se si do tjetë pak se ndërdikuar si do mos në mardënjen me të afrmit. Për fatë mirë, pas datës 10, gjithë shka do të filoj të përmirësohet. Në senin e një lidhje duhet të reflektoni gjëri gjatë para se të hidhni gjdo lëj hapi në mënyrë që mos të gaboni. Gjithësësi në pjesën më të madhe të muaj do tjetë dialogu a që do të mbizotroj. Ju bëqarët nuk duhet të refuzoni as një ftes që do t'ju bëhet, por nga anë tjetër nuk duhet që të pranojnë me një që të hidhni hapa. Dhe si do qofë, gjithë gjithë duhet tjetë në, dhe për të ndodhur në kohën e vetë sepse duhet tjetë një ejku në mardhenjën të uaj. Shëndeti mund të ketë disa tronditje të, të vogla mund të ndjeni nervoz në disa momente. Financa do të kenë goxha vëshërsi dhe gjithë shka për shka këtë shpenzimeve të egzajgjeruar kohët e fundit. Në botën profesionale, bashpunu e ose në punë, nuk do të mungojnë idet për të arritur atje ku të dëshironi dhe nuk do të keni durim dhe do të përtoni të veproni. Do të bëni diska tjetër, ju duhet të në nëzisni veprimën dhe logikën tuaj për të arritur në destinacionin tuaj profesional Peshqit Parashikimi jujeve për peshqit duhet se si në javën e partë të këti muaj, pra në muaj një duhet të jeni shumë i kujdes dhe të mblidhni një forcat pasi do të jujepe të mëte për përgjisi. Në krau tjetër, nësë jeni në një lidhe nuk do të ketë as pak probleme, për kundra zi mund të bëni edhe të merë një deklaratat të fortat dashurie në botën sentimentale. Për ju beqarët do të keni prioritet absolut misin, mardënje të ndërë personale, dhe do t'i refuzoni ftesat për takime. Do të mendojeni shumë shpejt, por do të jetë vonë. Nga krau tjetër, do shë një loj pendesa mund tjetë për mos socializimin tuaj, por dhe gjëndja shëndetsore do të varet nga një përkujdes që do të keni për vetën tuaj dhe lifestyle-in tuaj, nga mënyra e të ushqyri dhe praktikimi apo jo i aktiviteteve fizike. Finansat do tjenë atoj që do tjenë më delikate dhe kjo do të vindoshta si një pasoj e mos pismaris së shumë të në botën tuaj profesionale, e cilën ju mund ta keni lënë pas dore. Mundohuni të mos e teproni me shpenzimet dhe buxhetin tuaj dhe të mendoni më tepër për të ardhmen. Në botën profesionale, ju do të jeni një profesionist dhe nuk do t'ju duket asgjë vështirë për të arritur. Por nga krahu tjetër, duhet të ndiqni një rend logjik. Pra atë që ju do të doni të bëni dhe në mënyrë që të keni arritje të sukseshme në pikat dhe objektivat për cilat ju keni menduar se do të arrini, së bashku me partnerin tuaj profesional, për gjatë një viti. Dhe janari do tjetë kuj një muaj i cili do tjetë me prosperitet profesional për të patur më shumë angazhime dhe për të patur më shumë mirësi në botën të, të profesionale. Do të duhet të jeni më i matur dhe nuk duhet të bëni asë gabim. Të gjithë do t'ju kenë zili.